Ajo që kërkohet nga ne është të bashkohemi një ditë dhe të gjendemi në mbretërinë e qiejve. Nusja e zgjedhura, zonja e zgjedhur, sikurse e emëron fjala e Perëndisë. Por si e kemi ndërtuar këtë marrëdhënie me Perëndinë? Shpeshherë e ka kuptuar tjetri dhe mendojmë se kemi kuptuar të gjithë dhe kam parë edhe unë në jetën time se si paraqesim Perëndinë, qoftë se, ose se si na e paraqesin Perëndinë. Disa çështje rreth e qark nesh, sikurse kuptojmë se më të shumtit vijmë nga një rrugë fetare mbase të një feje, por ki kujdes sepse Perëndia është ai që të pret dhe vaj hallit për ty nëse bie në duart e tij. Dhe një gjendje e frikshme, një gjendje që thua ku të shkoj tani, unë nuk do të doja të shkoja kurrë në kishë. Deri në moshën 21 vjeçare ku afrova gjërave të Perëndisë, thoja të shkoj unë kështu në kishë, sikur jam. Nuk dua një Perëndi të tillë, jo. Dhe kështu nuk isha afruar kurrë të shkoja në kishë. Akoma edhe ne bëjmë një gabim të madh. Dhe gabim të madh që bëjmë është se ne vetë shumë herë në familjen tonë paraqesim një Perëndi i cili të pret të të ndëshkojë. Nëna i thot fëmijës, ki kujdes o i shkret. Perëndia të shef. Ku më shef mama? Kudo, kudo. E mirë, thot, në rregull, thot fëmija. Dhe shkon fëmija dhe shef rreth e qark. Sa po të bëj diçka, thot, tani mbarova. Vajzës. Dhe kështu mësojmë një Perëndi ndëshkues shpeshherë. Më kujtohet dikush që thoshte eja të të tregoj ferrin, eja të shofësh. Dhe fëmija dridhej, ferrin, po po, aty do të atje do të shkosh. Nëse nuk pendohesh. Dhe them, kjo është vëllezër dhe motra ku pash në jetën time. Them përfundimisht, ç'është ajo që predikojmë? Derisa shkrimi thotë se Perëndia është dashuri. Këtë thotë. Dhe mundësisht flet nëpërmjet gojës të vetë Zotit tonë se kaq e deshi Perëndia botën, sa që dha birin e tij të vetëmlindurin, që të mos humbasë kushdo që do të besojë në të, por të ketë jetë të përjetshme. Dashuria, vëllezër dhe motra, e vuri të lëviz kështu. Shpesh herë duam, duam të bëjmë tjetrin të krishterë. Të krishterë. Dhe si e bëjmë? Si do të bëhet? Kujdes veshjen se si vishesh, nuk e don Perëndia kështu. E mirë. Dhe kështu vishet, del përjashta dhe vishet sikur të dojë. Ki kujdes ku të shkosh dhe nuk të thotë kurrë se ku vajti. Kjo është, domethënë, marrëdhënia që don të ketë Perëndia me njeriun. Po të ishte kjo marrëdhënia e burrit me gruan që do të dilnin këtu, të martoheshin, është një marrëdhënie me detyrim, një marrëdhënie që nuk bazohet në dashurinë, në kuptimin, mirëkuptimin apo në respektin ndaj njëri tjetrit, si do të vazhdojë kjo martesë? Dhe kjo është ajo që më shqetëson. Vëllezër dhe motra, e para që duhet të mësojmë të tjerët dhe të mësohemi ne vetë, se Perëndia është dashuri e para. Kjo është baza e jetës tonë frymërore. Shpeshherë ju them vëllezërve të mi dhe aty ku jam dhe shërbej, them ma përse shpeshherë them merresh me gjërat e vogla, merresh me ato puçkrat e vogël, domethënë të doli një puçkër këtu në faqe, çfarë të bëj? E, vej pak e, krema apo hiç diçka tjetër ta mbulojmë këtë puçkër. Ma vëlla. Puçkra është rezultat i sëmundjes. Me çfarë don të interesohesh? Me puçkrën apo me sëmundjen? Ma duhet të ndryshosh. S'kam për të të ndryshuar kurrë askënd, sepse nuk mundem. Nuk bëhet që të ndryshoj dikënd. Po të mundja, do t'ju ndryshoja të gjithëve. Më kujtohet vjehrra ime, ku kishim një marrëdhënie me te vite. Një histori e tërë është kjo, nëse dhe më thoshte, më shifte në sy dhe më thoshte do të shkoj në qiell. E shifja dhe i thoja, jo. Po të ishe ti perëndi, më thoshte, do të na kishte lënë të gjithëve përjashta. Pastaj do të shkoj në qiell. Them tani diçka bën mirë. Derisa na gatujte sot mirë, diçka bëhet tani, shkojmë mirë. Po të ishim ne perëndi, vëllezër dhe motra, por falenderojmë Zotin se nuk jemi. Por kemi një Zot që është kaq i mirë, kaq i dhembshur, na pret të gjithëve me kaq durim të madh, për këtë arsye na jep edhe frytin e frymës të shenjtë, që ka krishterimin, ka durimin, ka të gjitha ato të mira, ka mirësinë, besimin, zemërbutësinë, vetëkontrollin, që të mundet të përbëhet në ne çfarë? Pali ju thotë Galatasve se gjendem në një vështirësi të madhe derisa të ndreqet Krishti brenda meje dhe brenda jush. Dhe ka shumë vlerë të shohim se ky Zot që është brenda nesh kush është dhe çfarë është. Perëndia pra është dashuri, vëllezër dhe motra, dhe marrëdhënia që ndërtojmë këtu është në te, në këtë dashuri të tij. Do të doja të lexojmë pak paragrafe nga Ungjilli sipas Lukës dhe pastaj do të shkojmë tek letra e Gjonit. Pak gjëra do të lexojmë, pak paragrafe. Nuk do t'i lexojmë të gjitha, do të lexojmë tek Luka, siç thamë, në kapitullin e 8 ose në kapitullin e 9, në 7, më falni, një pjesë nga Ungjilli që fryma e shenjtë na e ka vënë këtu që lejoi Perëndia ta lexojmë këtu sot. Ai që u ftua në tryezën që ishte e Simonit Fariseut, i cili ka gjithë atë dëshirën e mirë ta ftojë, mbase ka bërë edhe një mund të madh për të bërë një tavolinë të tillë, një tryezë të tillë, kapitulli 7, paragrafi 36 tek Luka, dhe aty gjendet pra edhe Jezusi me dishepujt. Një grua që ka dëgjuar dhe ka kuptuar se në atë shtëpi do të shkojë Jezusi. E dini se çfarë kuptoi ajo grua? Pa se në këtë shtëpi është dashuria. Dhe nëse kjo shtëpi nuk ka dashuri, nuk mund të qëndrojë askush në te. Dhe në qoftë se në shtëpinë time nuk zotëron së pari dashuria e Perëndisë, mos u afro dhe s'ka për t'u afruar kurrë askush. Thjesht them këto, në qoftë se djali plangprishës, sepse më bëri këtë pyetje një vëlla, eja të them diçka më tha vëlla, i them çfarë? Po të shkonte tek babai i tij dhe t'i thoshte babai i tij të mbaruan paratë, do t'i thoshte jati merri 5000 euro akoma dhe ik. Do të ikte më thotë, çfarë thua? Them, të të them të vërtetën, këtë pyetje të parën herë e kam. Ku ku kuptove? Nga e nxore këtë pyetje? Jo, më thotë ka rëndësi, do të ikte përsëri me lek. I them jo. Sepse ajo që e bëri të kthehej mbrapa ishte dashuria e atit të tij. Po të kishte një atë të keq, një baba që do ta godiste me fjalët e tij, sepse e dini se fjalët janë më të këqija nga veprimet, po të kishte një baba që s'do ta kuptonte dhe nuk do ta hapte përqafimin e tij, nuk do të kthehej kurrë në shtëpinë e tij. Por e bëri të kthehej vëllezër dhe motra, ajo dashuri ose ai përqafim i mrekullueshëm i babait të tij. Pra e kupton kjo grua pavarësisht për mëkatin e saj se aty brenda gjendet Jezusi. Dhe Jezusi do të thotë dashuri. Nuk do të llogarisë pisllëkun e saj, nuk do të llogarisë fjalët që do t'i thohen, nuk do të llogarisë koston që do të gjejë, pëshërit, fjalët thashetheme që do të flasin të tjerët, por të vetmen që mendon është se duhet të marrë me vete atë vaj erëkëndshëm dhe të shkojë të gjejë Jezusin. Dhe shkoi. Shkoi aty, qëndroi pas këmbëve të Jezusit, vazhdoi të qajë, vazhdoi me lotët e saj të bien mbi këmbët e tij, t'i fshijë me flokët e saj dhe t'i puthë ato këmbë dhe t'i lyejë me vaj. E dini, po ta përkthenim në një përkthim të lirë, vallë, po të mund të dëgjonim zemrën e saj, çfarë do të thoshte? Më fal, o Zot. Më fal. Erdha këtu sepse e, e kam mësuar dhe e di se ti ke mëshirë. Erdha të derdhi lotët e mi për të të thënë dhe për të të kërkuar të më falësh. Dhe pres një fjalë tënden. Një fjalë e jotja më mjafton. Përse? Të më ndryshojë jetën, vëllezër dhe motra. Jeta jote nuk do të ndryshojë dhe jeta ime nuk do të ndryshojë po të mos ndjeku këto hapa të mrekullueshëm, që janë hapat e pendesës dhe të dashurisë. Patjetër që e dini të gjithë historinë, Simon Fariseu do të thojë, po ta dinte se kush është kjo grua që e prek Jezusin, çfarë të them? Është gruaja më mëkatare. Dhe gjithashtu dua t'ua them diçka tjetër. Më falni vëllezër dhe motra, por një mësim që kam marrë tani në kohët e fundit është se duhet në jetën time, e vej fjalën duhet, që të largoj një shprehje dhe të mos i them asnjë njeriut të papastër të mos quaj askënd të papastër, të mos i them askujt besimtar apo jo besimtar, të mos karakterizoj asnjë njeri për asgjë. Nuk kam asnjë të drejtë. Nuk të ka dhënë këtë të drejtë Zoti. Asnjë njeri, sido që të jetë, çfarëdo që të jetë, çfarëdo që të vesh, çfarëdo që të të thotë, dhe na thoshte një vëlla punon në aerodrom, aeroport, si thojnë. Dhe atje ka një djalë nga Afrika, i ka paraqitjen e tij, ka që varin në flokët e tyre diçka i shtojnë, dhe thjesht shkruan në bluzën e tij paragrafe nga shkrimi. Dhe Jezusi është dashuri, Jezusi të don, dhe shikonte vëllai dhe thoshte, ma, me, me ato flokë si ka bërë ai, flet për dashurinë, ma ty ç'të prish punë. Ma është i zi. Po, por ai mund të jetë i bardhë për brenda dhe ti mund të jesh i zi për brenda. Dhe i thoshte, brother, how are you? Më thotë edhe vëlla kështu, po. Dhe shkoja një ditë, thotë atje tek ndërrojmë rrobat, dhe bën kështu, ai ziu nxjerri hoqi bluzën e tij dhe shef vëllezër dhe motra, trupin e tij të fishkëlluar, vija vija. Vija vija nga kamxhikët që kishte hëngër. Dhe e pa vëllai. Dhe i thotë, vëllai im, ça janë këto që ke në trup? Dhe ai uli kokën dhe tha, vëlla, kam. shenjat e Zotit tim në trupin tim. E din çfarë do të thotë të jesh i krishterë në vendlindjen time? Këto, thotë, janë më të paktat që mund të kesh. Dhe vëllai e kuptoi. Ma vëllai im ka në flokët e tij ashtu siç i ka. Vëllezër dhe motra, nuk është që të bëjmë ato flokët ashtu. Por e din se çfarë ka brenda tij ai njeri, çfarë dëgjon, si është mësuar në jetën e tij. Lëre. Çfarë të prish punë ti se si ka flokët? Ti mos i vej ato që ka vënë ai. Por ti kurrë nuk ke vënë një paragraf këtu përpara teje se Jezusi është dashuri. Dhe nuk i ke shenjat e kamxhikëve në trupin tënd dhe nuk ke edhe ato flokët ashtu, por kur don të rrëfesh thua, nuk pi cigare, kush? Ma preu, kush ta preu cigaren? Vjehrra jote, nusja jote, kush? A, përpara shumë vitesh, më preu, as të rrëfesh nuk mundesh dot. Dhe ja që, vëllezër dhe motra, nuk kemi të drejtën që të themi asnjë njeriut ta quajmë të papastër. Po ta shifte Pjetri Kornelin, do të thoshte se është i papastër. Korneli. Por Zoti e pa Kornelin dhe tha se ai është një njeri i cili unë për pak ditë do ta pagëzoj me frymë të shenjtë. Dhe do ta zgjedhi këtë njeri që të shfryjë fryma ime e shenjtë në të gjitha kombet. E pakuptueshme, nuk mund ta kuptojë të njeriu, kjo grua. Kush mund ta kuptojë tani këtë grua? Cila ishte ajo? Do të shohim më vonë tek Ungjilli sipas Gjonit se e quajnë e shenjtja Fotini. Ishte ajo që kishte marrë pesë burra dhe ishte samaritësja, e? Kush mund të kuptonte se ajo grua që kishte marrë pesë burra, se ai burrë që ka sot nuk është i saj, dhe pak dhe do të shkojë në Samari, në Sihar dhe të dëshmojë dhe të thotë, ejani të shifni dikënd që më tregoi gjithçka. Dhe dini vëllezër dhe motra, i shfaqi të vërtetat theologjike të mëdhajat, se Perëndia është frymë dhe kush e adhuron atë në frymë dhe në të vërtetë do ta adhurojnë. Dhe ajo grua do të shkojë brenda dhe do të rrëfejë dhe do të sjellë gjithë Samarinë, do të sjellë Samarinë tek këmbët e Krishtit. Kush? Ai, ajo që ti ose unë apo gjithsecili nga ne mund ta quajë të papastër. Ja pra, vëlla Kosta, Zoti të na falë. Dhe vjen tani kjo grua, t'i lajë këmbët, dhe thjesht, shpresa e vetme e saj është të dëgjojë një fjalë, t'i hedhë një shikim Jezusit, të mos e ndjekë, të mos preket nga gjithë ambienti në të cilin ndodhet, që është në shtëpinë e Simonit, të mos preket nga të gjithë ato Nuk doja t'ua thoja, por m'u kujtua tani. Por mirë është t'ua them. Përpara pak vitesh në kishë Kisha, isha vonuar të shkoja, ishte ngjitur vëllai në tribunë, kishte vazhduar predikimi dhe ishte një vëlla në tribunë, sikur unë, me kollare, me kostum, dhe bëri të njëjtin predikim për dashuri. U ula në bankën e fundit dhe aty ku u ula dhe shifja, hapi derën dhe futet një, çfarë t'ju them? Uji për të ishte një fjalë e panjohur, e kuptoni se si ishte. Ulet pranë meje, kryqëzoi duart dhe dëgjon predikimin. Unë pranë tij. Them mos fol i them vetes, mos merr frymë, mos bëj asgjë. Dëgjon predikimin, mbaroi, i them vëllait i bëra. Me shenjë që ta mbyllë ai në tribunë dhe vëllai me të vërtetë vazhdoi të puthë djathtas, majtas, të përqafohet me të tjerët. Ai shifte. Dhe sapo arrin në një distancë prej 4 metrash, i thotë: "Hajde këtu." E pa vëllai dhe i thotë: "Unë?" Po, po, ti, i thotë. Thotë: "Çfarë? Hajde, hajde, hajde më afër", i thotë. Vëllai i thotë: "Përgjegjësi i kishës është pranë teje." Kthehet më shef, them: "Po, po." Them: "Jo, inshallah, s'do të më prek." Kthehet dhe më shef dhe më bën: "Jo, jo atë. Ty të dua." Iu afrua vëllai pastaj dhe i thotë: "E pashë se si flisje për dashurinë. Të pashë se si flisje për mëshirë, i pashë të gjitha se si flisje." Dhe i thotë: "Çfarë do të thoje të më përqafoje dhe të më jepje një të puthur?" Dhe them: "Unë? Ty?" Thotë: "Po, ti mua." Eja, i thotë. Ku t'i afrohej vëllai? Dhe atëherë bëhet ajo e përkryera. E kap ai, e tërheq pranë vetes së tij, e përqafon dhe i jep dy të puthura, një në të majtë dhe një të djathtë. Vëllai kishte mbetur si shtyllë. Dhe çohet dhe ikën. Kthehet dhe më thotë: "Çfarë bëhet tani?" Them: "Nuk e di. Ty zgjodhi", i them. Ma, sa larg është, vëllezër dhe motra, vepra nga fjala. Sa larg është Simoni nga Jezu Krishti. Simon Fariseu. Dhe kurrë të mos qëndrojmë, të mos mbetemi larg Jezusit. Kurrë. E pa, i tha patjetër atë të bukurën për e, ato borxhlitë dhe mundësisht i bëri një pyetje. I thotë: "Të lutem, më thuaj. Kush do të dojë më tepër nga ato që i fali borxhin? Do ta dojë më tepër ai që i fali 500, 500 denarët apo Shikoni, nuk i bëri pyetjen se kush do të ndjejë mirënjohje, kush do të jetë me fat, kush do të ishte ai që do të thotë sot se ishte dita më e mirë e jetës time. Por është se kush mendon se do ta dojë. Nuk ka rëndësi e, borxhi. Rëndësi ka dashuria. Dhe i thotë se mendoj se ai të cilit iu falen më të shumtat lekë, 500 denaret dhe jo 50 denaret. Mirë, i thotë, e the. Dhe do ta mbyllë duke i thënë: "Prandaj unë po të them", i thotë tek paragrafi 47, "të them se mëkatet e saj të shumta i janë falur." Por këtu ka një presje, nuk ndalon e të falura janë falë mëkatet e saj, sepse çau në këmbët e mi, sepse me flokët e saj fshiu këmbët e mi, më dha edhe erën e këndshme. Sa vlerë kishte ai vaj erëkëndshëm, e? Jo, jo, nuk i thotë këto. Por ndalon këtu me një presje dhe e vazhdon pastaj. Janë të falura mëkatet e saj, sepse ka dashur shumë. Dhe vëllezër dhe motra, se sa i krishterë, nëse më lejohet kjo shprehje, se sa i krishterë jam, masa dhe pesha që mund të krahasojmë, jo të krahasojmë njërin me tjetrin, por të krahasojmë se sa kemi dashuri. Sepse thotë Perëndia, kaq e deshi botën, sa e dha birin e tij të vetëmlindurin. Pa dashurinë, në qoftë se Perëndia nuk e donte botën, nuk mendoj vëllezër dhe motra se do të jepte. Dashuria ka një sjellje flijuese dhe baza e jetës tonë frymërore është dashuria. E dini, shpeshherë dëgjoj dhe e kam parë këtë në jetën time, pashë një ëndërr, shumë të bukur. Kam edhe dhunti të shoh ëndrra. Ak, harrova t'ju them. Bëj edhe mrekullira. Dhe u bë diçka tronditëse. Dhe u bë edhe diçka e mrekullueshme, apo u bë diçka e pabesueshme. Dhe mendoj, vëllezër dhe motra, them, përse ato njerëz që bënë diçka tronditëse, ose ato njerëz që patën dashuri, pra me mënyrën e tyre profetizuan, përse ato njerëz që me të vërtetë në jetën e tyre u bënë shenja dhe mrekullira, përse atë ditë dëgjuan, ikni prej meje ju që keni vepruar me paudhësi. Nuk ishte kjo masë krahasimit. E din çfarë do të thotë të dëbosh demon, ku do ta donim. E din çfarë do të thotë të shërosh të sëmurët në emër të Jezu Krishtit. E kërkojmë këtë që t'i shërojë Krishti. Por të gjitha vëllezër dhe motra vazhdojnë nga kjo. Largohuni prej meje të gjithë ju që keni vepruar në çfarë? Në paudhësi. Paudhësi? Ma përse e thotë këtë? E thotë këtë për një arsye të vetme, sepse thotë kurrë s'ju kam njohur. Ma kurrë s'më ke njohur? Kurrë? Çfarë do të thotë kjo kurrë s'të kam njohur? Dhe thotë fjala e Perëndisë. Ai që më njeh do të zbatojë urdhrat e mia. Do t'i zbatojë urdhrat e mia. Por njohja ime me Zotin, vëllezër dhe motra, duhet të kalojë së pari nga dashuria. Nuk mund të kalojë nga ligji. Dhe për këtë arsye Zoti na kalon së pari të gjithëve ne, së pari nga dashuria. Nuk ka askënd, asnjë këtu në këtë sallë dhe asnjë i rilindur kurrë në të gjithë botën që Zoti nuk e kaloi nga dashuria. Nga ku e kaloi? Ma nga kryqi i Golgotës e kaloi. Nga aty e kaloi. Që të njohë së para së gjithash dashurinë që ka ai për mua. Të më marrë ngarkesën, të më marrë gjithë atë, nëse më lejohet të them atë peshë që kisha në jetën time. Dhe vjen thjesht të më japë rastin që ta njoh, që ta shoh, që ta ndiej, që ta kuptoj. Sepse kur nuk e kam forcën, forcën do të ma japë Zoti. Por kur nuk dua në jetën time që të flijohem, është sepse nuk kam dashuri. Sepse sjellja jonë në mënyrë flijuese vazhdon vetëm nga dashuria. Për këtë arsye thotë edhe apostulli Gjon në letrën e parë të tij, në kapitullin e tretë, në kapitullin e dytë, dhe kët, nga këtë e njohim dhe e dimë. Kapitulli 2, paragrafi 3. Dhe nga kjo e dimë se i kemi njohur atë, në qoftë se i zbatojmë urdhërimet e tij. Dhe çfarë tjetër? Unë e kam njohur atë dhe nuk zbaton urdhërimet e tij, është gënjeshtar dhe e vërteta nuk është në të. Por kush e zbaton fjalën e tij, me të vërtetë dikush pra që din paragrafet nga jashtë, letrat, kush shkruajti, se sa shkruajti Pjetri, Pali, Gjoni, sa kapituj kanë, jo, jo, jo dituria. Por në qoftë se nuk zbatoj dhe që të zbatoj këto, duhet t'i njoh dhe që t'i njoh këto, duhet të njoh vetë Jezusin. Të njoh dashurinë e Jezusit dhe thotë, Ai që zbaton fjalën e tij me të vërtetë, në këtë, brenda tij pra, dhe në gjithë këtë çështje, ç'është ajo që fshihet? E dini se çfarë fsheh? Dashuria e Perëndisë në të është e përsosur. Dashuria e Perëndisë është e përsosur në të. Kush zbaton fjalën e Zotit? Ajo që është nevoja të ndryshojmë është të ndryshojmë veten tonë. Mos u mundo të sjellësh askënd në Krishtin në qoftë se së pari nuk i shkon afër që ta duash. Dhe kjo është e vërteta. Unë këtë kam thënë, nuk do të mundohem të ndryshoj askënd. Nuk do të shkoj sepse fjala e Perëndisë predikohet. Nuk do të shkoj me detyrim ta detyroj tjetrin. Jo, jo, vëllezër dhe motra. Nuk don me detyrim Zoti që të jemi detyruar të jem pranë tij, por don që ta dua dhe të flijohem për te. Në qoftë se nuk e dua, nuk mund të bëj diçka që të flijoj diçka për te. Dhe këtu është i gjithë misteri i jetës tonë frymërore. Kam problem me vëlla Kostën, nuk kam, por kam. Si do të mundem t'i afrohem, ta dua me zemrën time, sepse njeriu është coptuar në të qarë dhe gjithnjë më merr për ditë në telefon, nuk më merr në telefon të mos keqkuptohemi dhe më thotë, dua të më falësh. Nuk duhej ta bëja atë që bëra. Më fal vëlla, më fal. Dhe unë them, po vëlla, në rregull, në rregull, do të do ta shohim. E mirë. E kuptove gabimin tënd? Po vëlla, e kuptova. Je i sigurt? S'do ta bësh më, e? Jo, jo, jo. Kështu nuk e ka njohur dashurinë e Perëndisë. Sepse dashuria e Perëndisë mirë është që ta kuptojmë, duhet të lexojmë kapitullin e dashurisë. Dhe të gjitha këto bëhen në jetën tonë dhe duhet të drejtohemi për në kryq të Golgotës. Amen.